miq të dashur, mirë se keni ardhur edhe sot para ekranit Ora News. Ndodhem tek ëndi i kuzhinës ku sot me Shef Titin do të përcjellim një sugjerim për mëngjesin, një mëngjes që të dalim të ngopur nga shtëpia dhe të përballojmë gjithçka me shumë energji. Mirëmëngjes Shef Titi, mirë se vini. Mirëmëngjes Rodina, mirë se erdhe. Nga e kuptova, nga buka këtu që ke bërë gati, buka e sanduiçit. Një sanduiç me bukë integrale. Do prezantoj sot një recetë shkurtër që ndoshta targeti është për rinin ose për fëmijët e vegjël, nëse do e pëlqejn peshkun tuna. Okay. Është një recetë me tuna dhe djathë kashkavall. Pashka se ka dhe feta të madhe, ka një salcë me selino, majdanoz, pak qep, majonez dhe ufull vere. Okay. Kjo është një pak piperi kuq për zbukurim, sallata dhe veza që do të jetë në mesin e sanduiçit, do ta bëjmë sot në zgar. Oh, shumë mirë. Një zbulim i ri që jo shumë vetë e bën. Okej, okay. Një sanduiç të pripasur. Do të tregoj pasi të kemi bërë gjysmën e punës. Atëherë fillojmë nga puna. Fillojmë me selinor. Kemi 2 deg selinoje ose un kam marr rreth 4 deg, por kam marr zemrën e selinos. Okay. Dhe pres, jo shumë hollë, po jo trash. Pra kemi zgjedhur për të realizuar këtë sanduiç, jo vetëm në mënyrë të shijshme, por edhe në mënyrë të shëndetshme, duke përmbajtur shtu selinon që ka vlerat e saj që i kemi përmendur dhe janë shumë të rëndësishme, gjithashtu proteina ku do të jenë në realizimin e vezës. Pas pak do të shohim se si do ta realizojë Shef Titi vezën në zgar. Shohim që do të ketë shijen e djathit, kaçkavallut, ketë gjithashtu fetat e domates. Pra një realizim tepër praktik dhe një sugjerim shumë i mirë për gjithë ata fëmijët që kanë nazë dhe që duan gjëra speciale të realizojnë mamat për ta, dhe jo vetëm për fëmijët, dhe për të rriturit. Okej. Okay. Gjithashtu mos harojmë falënderimin shumë të rëndësishëm për kompaninë Avex që na ka mësuar produktet që ne kemi pjesë të recetave tona për ditë, e në të njëjtën kohë dhe Eco Market, një supermarket në të gjitha pikat e shitjes në Shqipëri, ku ju keni mundësinë të pasuroni këndet e kuzhinës suaj. Ndërsa ne kemi prerë dhe kemi grirë hollë edhe majdanozin, e kemi nisur me jeshil lëshet. I bashkojmë të dyja. Shumë mirë. Atëherë, më mbetet prerja e domates. Prerja e qepës. Me qepën. Kjo aroma që përhap në ajër e tregon që majdanozi ka qenë i freskët. Shumë. Qepa është e kuqe në këtë rast. Nuk do të prishte punë besoj edhe nëse do të ishte qep e bardhë. Unë zolla qepën e kuqe që është qep shumë e ëmbël. Nuk do jetë si edhe qepët që djegin fort. E kuptoj. Tere, një qerek qepe, do të ishte mjaftë. Okej. Okay. Domatën duhen rreth kjo pjesa do iqet. Po, pjesa e fundit e domates. Për momentin e presim në feta të holla rrumbullake dhe sa do të na duhet? Atëre, unë bëj një herë 3 feta dhe duke parë duke bërë, e kam domatën prapë tu. Okej. Këtu kemi peshk. Do bëjmë përzirin, kjo është peshku tuna. Bëjmë përzirin, edhe direkt majdanozin, qepën edhe selinon. Po. Kam kulluar vajnë e peshku tuna, pra tuna ishte në ato konservat. Dhe ty luk majonez Hellmann's. Majonez i Hellmann's, i cili shton vetëm shijen. E i kombinimi me vezën pastaj do të japi edhe më tepër realizim të mirë në shijen e stërës. Është pak e rëndë rutina, por është goxha e shijshme. Unë këtu kisha më shumë se 200 gram peshk ton dhe majonez. Kam edhe 2 lukë dhe dëshof, prandaj kam bajtur edhe këtu majonezën. Nëse do të qofë se do pak më shumë, ja shtoj. Okay.
themi ufull vere e kuqe. Edhe pak majonez të thjeshtë që ta bëj pak më të hollë. Shohim, është lidhur masa, e duket që shija është e garantuar, të paktën në sy kështu duket. Kemi shtuar kripa? Besoj edhe pak piper apo? Në piper, si bëhet fjalë. Atëherë jemi ke zgara, më duhet që këtë rrethin që do bëj një vezë me formë, ta lëjmë me pak vaj. E shoh që kjo vezë do të jetë shumë e rregullt në pamjen e saj dhe shkon pikë për mesin e një sanduiçi. Pak vaj për të mos ngjitur vezën. Maksimale, kemi hedhur brënda rrethit. Duhet që të veza që të sëndroj e verda të sëndroj në mes. Madje nuk ka përshur asë formën, po ja dollëm do dërë në fund. Jo, unë e shpova, nuk ka asë në problemi. Pak krip. Dhe ka pakun. Wow. Ok, Rudina, ashtimin duhet të kryoj pak avull. Që të bështë duke shtuar ujt? Po. Okej. Shërben për ta mbajtur të mund vezën? Avulli e mbiks vezën nga sipër, që kur ta kthej, e krahu tjetër, nuk hapet vezën. Nuk hapet vezën. Okej. Gjysma e vezës është bërë. Do të na duhet tani ta kthejmë. Okej. Do ketë pak aja në mes, që që më duhet të taliroj nga anët. Ndali një kontur perfekt. Kjo du të nga ndimoj kur të vendosim në mesin e sanduicit. Jemi shumë afer fundit, Rudina. Po për pjatën dati atëherë, të afer. Okej. Ja ku jemi. Voilà. Këtë ke tavolina. Pa tjetër. Direkt ke tavolina të ndërtojmë sanduiqin. Tani, buka është ngrohur. Okej. Prapë si e migati, se duhet akoma buka. Buka është ngrohur, po vetëm një gjysë ngrohe, se do marrë edhe një përfundimtare. Në basi të ta kemi ndërtuar. Fillimisht, mund duhet të stroj pak nga salca me peshk tonë që kemi bërë. Dëmojmë të mbushim me masën e përgatitur. Kemi shumë për të shtuar në këtë sanduicë të pasur sot me shije, me proteina, e mbi të gjitha me atë pa mund shmërim për të rezistuar. Ndërsa, kemi vendosur edhe pak ngjyra, edhe pak kolor. Normalisht, s'dua që të dali jashtë rumullaku, diametrit të sanduicit. Okej. Ndoj edhe pak. Edhe përsëri shtrojmë peshkun, majonezin, selinon, qepon, gjithçka që është në këtë përbërje. Okej, kemi djathin. Djath, kemi dy feta për sanduiq. Njëri është
këtu. Tomatet. Okej. Okay. Dhe mrekullin. Veza ndërkohë është ftohur, besoj. Nuk e di nëse mund të jetë më i pasur se sa kaq një sanduiç, por shoh që kemi të bëjmë me ato sanduiçet e parezistueshme, ato që i shohim shpeshherë në reklama dhe themi duam një si ai. I kemi shtuar pak piper të kuq. Pak piper të kuq, vetëm mbasi të shkrihet djathi. Do shikojmë edhe pjesën e piper të kuq. Vërtetin fort, lutem. Patjetër. 4-5 minuta deri sa të shkrihet djathtë. Okay. Hajde moj Rudina, ç'u bëre? Kishe frikë, më duket se e haja vetëm. Jo, do ta ndalim bashkë patjetër. Më duket shumë bukur i realizuar, por shoh që ti thua nuk kemi ende gati, kem pjesën e dekorit. Më duhet, jo, dekor kam bërë. Un kam për shmbeti një domate dhe kam bërë një dekor të pjatës. Gjithashtu duhet që pres sanduiçin. Të lehtësojmë pak edhe konsumimin se duke parë kështu kaq të bukur ashtu siç thash si sanduiçet e reklamave, e vështirëson konsumimin. Duhet prerë, duhet bërë gati për të konsumuar. Po vjen? Prandaj mora këtë. Okej. Një pas kanë gjitur dhe djathi. Atëre, më duhet pak vaj ulliri. Edhe një lukë të lutëm. Kjo tashmë nuk është pjesë e recetës, kjo është vetëm pjesë e prezantimit. Unë salatë që mbeti, prapë dhe salatën kam vënë në pjesë të dekorit. Shumë pak kryp. Një mëngjes të diele kur ta keni menge, kur të keni kohë mjaftueshëm, mund kriper të realizoni këtë sanduiç, sepse të themi të vërtetë ndonte goxha kohë, por gjithsesi duket. Si kohë? 15 minuta. Kohë i thua 15 minuta? 15 minuta për një mëngjes kur jepër në punë me vrap. Po mirë. Okej, okay. Tani të vazhdoj të konsumoj. Të ndimoj me thikën, prap? Kemi gjithçka që na nevojitet këtu, nëse do të kesh nevoj. Okej. Okay. Është pjesë. Mund ta mbash të lutem. Po. Rudina? Dhe do të provosh. Gjithsesi, kjo do të shpërbohet gjatë kohës. Më thuaj se çfarë mendon për këtë lloj sanduiçi. Okej. Okay. Diçka më rutin. Ndaj do kujdes. Kombinim shumë i mirë ky i peshkut tuna me vezën që ne e përgatitëm në zgar, por gjithashtu me majonezën dhe me gjithçka tjetër. Nëse plas. Vezë si truf. E kuptoj. Nëse plas nuk do të kem mundësinë të konsumoj një pjesë të sanduiçit, ne kemi përfunduar këtu, këtë diçka për të shtuar? Unë nuk flas fare në këto momente. Jo shumë zonë. Nuk flas me njëri, vetëm të okay. Temë visave që të ndjekin. Miru pashëm, takojmë nesër. Ditë mbarë.